e Kosovës ka marrë masat parandaluese duke ndaluar lëvizjen e lirë në disa nga qytetet e Kosovës, duke përfshirë këtu Prishtinën, Prizrenin, Ferizajin dhe qytetin e Vushtres, nga ora 21 deri në orën 5 të mëngjesit. Pjesë në këtë vendim të qeverisë po hyn edhe gastronomia, e cila po balafaqohet me një situatë të rëndë si pasojë e kësaj pandemie. E këtë vendim të qeverisë, shumë pronar të lokaleve të ndryshme, po e cilësojnë si jo të duhur. Adonis Nushi, pronari njërit ndër lokaleve në qytet, tregoi se njerëzit po i respektojnë masat e dhëna nga Ministria e Shëndetësisë dhe po ruhet distanca. A i foli po ashtu edhe për vështirësit që kanë kaluar gjatë kësaj kohet të pandemisë. Ritmi pak a shumë është i njetë, prej një qëshoj që ka fillur, java parë qëshoj ka pas pak ma shumë levizja, pastaj mas i fillur më rritë rastet edhe puna e ka njës pak më ra. Jemi të mundu mjë përshtat gjitha rekomandimeve të institutit, distancën pimojem, po ashtu edhe klientat të duken që janë të majtë distancën e vera. Si jo të duhur këtë vendim, po e sheh edhe Bejtush Blakqori, i cili tregoi se mungesa e bashkëdetarëve po vrehet dukshëm këtë vit, dhe se pavarësisht të rënjes së punës, ende po vazhdon të punoj me staf të plot e jo të reduktuar. Prej fillimit të pandemisë, ka rënje drastike, po atë nuk punon 2 muaj gjys. Mandej e hapëm, po klienta ka më pak, kriza ekonomike ka bët vetën, studenta nuk kemi, ndonë sa s'ka. Diaspora nga ka thuj një krah, se gjithmonë diaspora kon ma produktive gjatë kohës verës, gjatë pushime, po fatke që shtë ata s'mujnë me ardhë. Për shkak do t'i bojnë ka 2 javë në karantinë shtetën e vetë, atëre nuk kanë logarinë për ende me hup 2 javë, se të më mbyllë, ndikon të ardhëna, ndikon mësime, ndikon në fakultete e kuta dina. Kurse neve më ndaj në bolni një program, po dere në orës të një stene, bashkë kur dhëtë me punua, dole njës më fresku, pak në kohën matë mirë dhëtë me mbyllë. Vendet më të frekuentuara në Prishtinë janë edhe lokalet në sheshet e Prishtinës, e ku rënja e nivelit të punës është më së dukshme. Mentor Berisha, pronari njërit ndërto, tregoi se përveç ndihmesës së parë në muajin prill, nuk kanë pasur ndonjë mbështetje tjetër nga ana e qeverisë. Deri më tani nuk ka, po presim edhe miratimin e rishërtimin e ligjit, të buxhetit faktikisht, rishërtimin e buxhetit, më bëjë rishërtimin e buxhetit, pastaj me vendos diçka, nuk a veç ajo nga ona puntove veç muin e parë që i bje muri prill, është kompenzu ka 170 euro për puntor, ndërsa për diçka për biznesin nuk ka subvencione, as nuk ka ndim sa do pak, nuk ka njëherë, është pak shumë vështirë të punohet në këtë gjendje. Statovci, pronare e njërit nga lokalet në Prishtinë, e cila si staf bazë ka gjinin femrore, tregoj si fillimi punës pas pandemis nuk ishte një periud shumë e lehtë për të dhe biznesin që ajo drejton. Përveç se pagat, të cilat janë paguar ajo shuma për gjithë punëtoret që i kanë, më duke që edhe për qiroa pa endë nuk kemi marrë diçka konkrete, për njëve kishme qenë të mjestë pak të në qiroja që të hiqet nga qeveria. Për më shumë sa që jo, mund të them që më shumë kam qenë dëmtuar gjatë kësaj kohës se sa që kam qenë ndihmuar si të mas nga komuna e Prishtinës. Shtimi të rasteve të reja këto ditë ka bërë që njerëzit të mos i frekuentojnë shumë lokalet, gjë për të cilën na foli edhe Talat Mehani. Kujtojmë se faza e tretë e lehtësimit të masave nga qeveria të hershme për COVID-19 ka filluar që nga data 1 qershor. Gastronomit po vazhdojnë të ballafaqohen me pasojat e kësaj pandemie.